Në fakt, nga t'ja fillosh më parë në morin e problemeve të shumta që kryon qeverisja në këtë vënd, probleme të cilat në thelb kanë të bëjnë jo thjesht dhe vetëm me imazhin e vëndit, por mbi të gjitha kanë të bëjnë me standartet dhe cilësinë e demokracisë në vënd. Gjatë ditëve të fundit, në Shqipëri zhvilloi një vizitë një delegacion i nivelit lartë i autoriteteve lokale dhe rajonale të Këshillit e Evropës, i cili pasi kontaktoi me funksionarët më të lartë të shtetit, pasi u njom nga afër me çfarë po ndodh në Shqipëri, ka mbajtur një qëndrim që është nga më të rëndët në fakt dhe në vazhdim të qëndrimeve të mbajtura më parë edhe nga OSBE-ja, nga Bashkimi Evropian, nga Këshilli i Evropës e kështu me radhë. Fjala është për zgjedhjet e 30 qershorit të vitit kaluar. Pra të butaforit të shëmtuar që në kundërshtim me kushtetutën, në kundërshtim me ligjin, krijoi një precedent të rrezikshëm për demokracinë dhe funksionimin e shtetit në Shqipëri. Natyrisht gjithë e dim se çfarë ka ndodhur më 30 qershor, jo vetëm në procesin e paligjshëm të votimeve të komanduara dhe të realizuara, edhe ato me 1001 probleme nga majoranca aktuale e krimit qeverisës, por edhe për shkak të zgjedhjes me emrim të një tufe banditësh dhe horrash të lidhur me krimin që janë imponuar në mënyrë të paligjshme për të drejtuar në nivelin lokal. E duke ju referuar këtij realiteti, delegacioni autoriteteve lokale dhe rajonale të Këshillit të Evropës në qëndrimin e vetë zyrtar thekson përmes deklaratës së bërë nga zoti Gun Martin Helgesen, që është presidenti i dhomës së rajoneve të kongresit, se për fat të keq, citoj, zgjedhjet lokale të vitit 2019 nuk ishin të favorshme për forcimin e demokracisë lokale në Shqipëri, por kanë çuar në më pak pluralizëm në bashki dhe në një erozion të mëtejshëm të besimit të qytetarve në institucionet e vendit. Dhe mëtej, gjithashtu presidenti i dhomës rajoneve të kongresit të autoriteteve lokale dhe rajonale të Këshillit të Evropës tekson se nuk ka demokraci funksionuese në nivelin e shtetit pa një demokraci pluraliste dhe të gjallë në nivelin lokal. Pra, qëndrimi më i fundit evidenton, denoncon dhe nxjerr edhe një herë zbuluar maskaradën e zgjedhjeve të ashtu quajtura të 30 qershorit të vitit kaluar dhe denoncon gjithashtu paturpsin e veprimit të majorancës e cila i kriminalizoi edhe këto zgjedhje, siç ka bërë në fakt edhe me zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017. Çfarë ndodh konkretisht? Shqipëria do të duhet të përmbush detyrimet ndaj qytetarëve të vet, detyrimet ndaj vendit, por edhe detyrimet ndaj partnerëve ndërkombëtar në kuadër të çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe më drejt për drejt akoma, Shqipëria duhet të përmbush detyrat e shtëpisë të përcaktuara në rezolutën e Bundestagut Gjerman si kusht për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Prandaj, majoranca në mënyrë të veçantë qeveria duhet të heqë dorë nga bllokimi i qëllimshëm i gjykatës kushtetuese. Duhet të heqë dorë nga përpjekjet për të kapur gjykatën kushtetuese duke kompromentuar në këtë mënyrë tërë reformën në drejtësi, sepse në mënyrë të qëllimt ka bllokuar gjykatën kushtetuese pikrisht për të krijuar terrenin e pandëshkueshmërisë, terrenin e mosbatimit ligjit dhe terrenin e kriminalizimit të mëtejshëm të jetës publike, politike në vend. Pse është e rëndësishme të zhbllokohet gjykata kushtetuese dhe të filloj një orë më parë nga puna? Sepse është kusht në radhë parë për funksionimin normal kushtetues të ligjit,
për funksionimin normal kushtetues të shtetit të së drejtës në Shqipëri, por gjykata kushtetuese është edhe institucioni i vetëm që ka tagrin kushtetues të interpretoj dhe të certifikoj aktet e institucioneve tjera dhe në mënyrë të veçantë të kuvendit. Por ndërkaq, gjykata kushtetuese ka një detyrë të përcaktuar qartë edhe në rezolutën e Bundestagut Gjerman, sepse ajo duhet të shprehet për legitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Prandaj majoranca, prandaj qeveria e ka bllokuar gjykatën kushtetuese për të vazhduar dhe të zgjat sa më shumë jetën këtyre strukturave në krye të cilve janë vënë në një masë të madhe element me background apo me prapavi kriminale. Prandaj, apeli është të zhbllokohet gjykata kushtetuese dhe të fillojë ajo menjëherë nga puna për të ndalur dorën e abuzivizmit dhe të shpërdorimit, dorën e shkeljes së ligjit dhe të kushtetutës e zgjatur në mënyrë kriminale nga qeveria ndaj të gjitha institucioneve të tjera të cilat ajo përpiqet t'i kap për t'i përdorur pastaj në funksion të interesave të veta që vetëm interes të qytetarëve shqiptar nuk janë dhe vetëm në interes të Shqipërisë nuk janë. Raporti më i fundit, qëndrimi më i fundit i delegacionit të autoriteteve lokale dhe rajonale të Këshillit të Evropës është dëshmia më e qartë e asaj maskarade që ka ndodhur në 30 qershor, prandaj gjykata kushtetuese duhet të kthej kushtetutshmërinë dhe legitimitetin e zgjedhjeve në këtë vend si kushti i parë për të zgjidhur krizën politike, krizën qeverisë, krizën parlamentare dhe mbi të gjitha krizën e besimit, sepse siç thuhet edhe në qëndrimin e më të fundit të këtij delegacioni, kjo sjellje e qeverisë ka çuar në një erozion të mëtejshëm të besimit të qytetarëve në institucionet e vendit.